Ben Blushi përplas Arbanën live momenti që shpërtheu rrjetin. Ben Blushi, ish drejtori i përgjithshëm i Top Channel, ishte i ftuar i special në episodin më të ri të emisionit të Arbanës, Mirëmbrëma Yje, ku përveç librit të tij të ri, ai foli hapur edhe për marrëdhënien profesionale mes tyre dhe pra paskenat e Big Brother VIP. Arbana, një ndër figurat kryesore të spektaklit, e pyeti Blushin rreth zgjedhjes së drejtuesve të formatit, dhe pikërisht aty ai bëri një deklaratë që rrjeti nuk e la pa koment. Pa diskutim ty. Je më e mira për këtë format. Më vjen keq që se prezanton më bigun. Ata donin Ledionin, por unë nuk pranova. Vura veton për ty dhe besoj se kam bërë mirë. Por biseda mori kthes të fortë kur Blushi u drejtua Arbanës me një vërejtje të drejtpërdrejtë. Sipas tij, ajo bashkë me të tjerë ka kontribuar në krijimin e një miti që e paraqet atë si person të vështirë e agresiv. Nga miti që përhapni ju të gjithë, që unë jam shumë i egër, por unë nuk jam ashtu. Edhe ti ke ndihmuar në këtë punë, edhe pse ke qenë një ndër të favorizuarat e mia, tha ai, duke shtuar se shumë njerëz hezitojnë të punojnë me të për shkak të kësaj etikete. Arbana reagoi me njëherë duke thënë, unë kam thënë që je arrogant. Blushi i habitur ja ktheu, arrogant. Jam arrogant. Në atë moment moderatorja ngriti librin e tij drejt kamerës dhe shtoi me humor thumbues. Lexoni këtë libër dhe pastaj më thoni nëse është apo jo arrogant. Ky është një nga librat më arrogant të shkruar në shqip. Blushi qeshi dhe tha, po më bën reklam negative, ndërsa Arbana u duk qartësisht e vendosur me shakas dhe sikleti. Ky shkëmbim i papritur dhe i drejtpërdrejtë u shndërrua menjëherë në temë kryesore diskutimi online duke bërë xhiron e rrjetit brenda pak orësh.